me që që përmend edhe në fillim të emisionit, me mysafirët e sotë do prekim, ose do diskutojmë thonë më mirë, tema aktuale, ndërkaq mysafirën e dytë për këtë ditë, kam këtu pranë vetës, Lavdje Zymberin, e cila do na flasë më shumë për miratimin e politikës kundër ngacmimit seksual në vendet e punës. Fillimisht përshëndetje, Lavdje, dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirë ngjas, mirë se u gjeta. Si, a je person i hershëm kështu? A tu ka prish gjumë, a ke pritur për me ardhë si mysafer? Zakonisht jo, nuk qohem shumë herët, përveç kur duhet me shku në punë, po ajo puna qka është herët varet edhe për personit, për diko nështë anë 11 është prap herët. Po dje kemi pas një ditë nga arkume, ndështë edhe ka ndiku pak që sot me undje pak ma e lodhër, po është gjithmonë knaqësi me ardhë në tribuna dhe me folë për temat aktuale. Nështë edhe kjo ambienti festiv i studios, më njëjse pjo apë një farë gjallërjet, le ta qëmë kështë. Po, pa tjetër. Mirë, Lavdjeni, sot ju kemi ftu këto, jo rasisht, kemi me diskutu për temën e miratimit politikës kundër ngacmimit seksual në vendin e punës. Fillimisht, ajo që ka puna intereson edhe mua, po edhe gjithë shikuzve, dim se ajo në të informum njerëzit rrethasaj se qka është ngacmimi seksual, qka në vërtet quajmë ngacmim seksual. Faktikisht ndoshta këtu dhe qëndran problemi kryesor, që njerëzit ndoshta dhe pa vedije shkaktojnë ngacmimin seksual, dhe të pa e ditë se çfarë është ngacmimi seksual, dhe ngacmimi seksual varet edhe nga kulturat e ndryshme, diçka që konsiderot në kulturën tonë ngacmim, mundet mos më konsideru në një kulturë tjetër. Për atë arsye, edhe ne si Qendër Kosovare për Studime Gjinore, po mundohemi me një farë mënyre përveç avokimit për miratim të politikës, edhe të ngrejmë vedijen se çfarë është ngacmimi seksual dhe si të parandalohet. Sot është një proces e cili fillon me vedisimin dhe pastaj përfundon edhe tek miratimi, po mundet me marrë edhe miratimi politikës si hapi parë, do të thotë një lloj për kufizimi se çka është ngacmimi seksual, në mënyrë që të gjithë të njihen me këtë term, të njihen me këtë definicion dhe pastaj ta dinë nëse janë duke shkaktuar ngacmim seksual ose jo. A na hap ma shumë detaje edhe këtij termi edhe çka kishim shumë të më qujtë ngacmim seksual në vend të punës? Ngacmimi seksual është çdo sjellje pa dëshirueshme, do të thotë e cila shkakton një lloj ndjenje të keqe tek personi i cili ngacmohet. Ngacmimi seksual nuk është patjetër ngacmim fizik, është ngacmim verbal, për shembull edhe shakat, ndonjëherë edhe ato që konsiderohen si komplimente nga ngacmuesi ose ngacmuesja, dhe ato janë ngacmim seksual. Do të thotë pasaj edhe nëse keni një poster në zyrë, i cili në një farë mënyrë shkakton një ndjenjë të pare hatshme të personit tjetër edhe është ngacmim seksual. Nuk ka diçka ndonjë përkufizim të saktë se çka është, për shkak se gjithmonë është duke po është relative, gjithmonë ndryshon me ndryshimin e shoqërisë, fillon edhe ky ndryshim i koncepteve. Po do thotë nuk është ngacmim seksual, nuk mund të ndodhë vetëm nga burrit tek gruaja ose gruaja tek burri, ngacmohen edhe komuniteti LGBT, ngacmohen, do të thotë pa marrë parasysh, ngacmimi nuk është vetëm në një drejtim siç mendohet, që vetëm gratë ngacmohen të gjithë. Si rrodhi konferenca djeshme, a u realizuan ato pritshmëritë juaja, sa që interesimi i pjesëmarrësve në atë konferencë? Kishim interesim, do të thotë kishim interesim të madhë, kishim përfaqësues nga organizatat të ndryshme, qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare. Në konferencë kishim edhe një fjalë rasti nga zonja Delawi, nga gruaja ambasadorit amerikan. Kishim gjithashtu përfaqësues të USAID-it, kishim përfaqësues të qeverisë, kishim drejtorin për qeverisje të mirë, zotri Habit Haridini, i cili me një farë mënyrë na dha disa fjalë shpresëdhënëse se qeveria do të fillojë të merret me trajtimin e çështjes së ngacmimit seksual. Ajo është edhe çka ne presim, do të thotë çka avokojmë si shoqëri civile, që me qenë se qeveria, kuvendi janë ata që i bëjnë ligjet, e kishim shumë të nevojshme që ta kemi edhe për krajin e qeverisë, që lën dje gjatë konferencës se morëm nga zotri Hajredini. Një dritë e gjallë për kjo morën nga qeveria. Lavdje, po më intereson me ditë më shumë se cilat janë moshat që preken më shumë prej këti ngacmimi dhe ndaj cilës gjini ndodhë, ndoshta jo vetëm tash na shkon mendja ngacmimi seksual tek femrat, po edhe mundon ndoshta edhe tek meshkujt, ku ta di. Si qendër nuk kemi bën ndonjë hulumtim të saktë, do thotë për çështën e ngacmimit seksual. Kemi pasur para disa vitesh ngacmimin seksual në shërbimin civil, mirë po diçka të re nuk kemi. Megjithatë sipas aplikacionit @shlir, do thotë kryesisht ngacmohen gratë, por nuk ka ndonjë të dhënë të saktë se cilat janë ato moshat që ngacmohen më shumë, por duke marrë parasysh në një vend pune personi mundet me qenë që nga mosha 15 vjeçare ka të drejtë punë, atëherë mund të themi që të gjithë
nga kjo mosh janë potencialisht po preje e ngacmimit seksual. Ajo që neve na intereson është dhe thot ngacmimin në vendin e punës, jo që nuk kemi interes për ngacmimin si si teme përgjithshme, megjithatë ngacmimi në vend punës është edhe më i padëshirueshëm për shkak se kryesisht ata që ngacmojnë kanë pushtet edhe përdorin pushtetin ndaj për shembull punëtorëve të tyre. Në një panel që kishim javën e kaluar, u tha që do thotë mbi 50 ngacmime janë raportuar në aplikacionin e Çlir dhe diku 25 prej tyre janë ngacmime nga e prore, do thotë nga mbikëqyrësia ose mbikëqyrësia. Kjo të regon dhe të thotë që sa e shfrytëzojnë pushtetin ata që e kanë edhe në kuptim të ngacmimit seksual. Dhe kjo është ajo pengesa që edhe krijohet tek të ngacmuarit ose të ngacmuarit. Dhe thotë pamundësia për të raportu për shkak të frikës se humbasin vendin e punës, për shkak të frikës se është një kulturë që fajsohet gjithmonë viktima, dhe thotë pa marë parasysh ajo pyetja e parë është çka ke pas vesh ose çka ke bërë ti, do të thotë gjithmonë është një lloj kulture e cila mbillet çherët në shoqërinë tonë që gjithmonë fajsohet personin. Asnjëherë nuk fajsohet fajtori, por gjithmonë është ajo pikpyetja që i vihet viktimës, qoftë ajo burr ose qoftë grua. Cili është mesazhi që u përcjell përmes kësaj konference? E përmendët që fjalët ora si patë zona de la vie, na rrëfe më shumë detajet të kësaj? Po, mesazhi kryesor ishte që çështja e ngacmimit seksual në vend punës duhet të rregullohet në aspektin juridik. Aktualisht ekzistojnë disa ligje që e prekin këtë fushë, mirë po nuk është e përcaktuar mjaft mirë dhe nuk sankcionohet. Sa lehtëson këto kjo ligje që janë të evidentuar edhe mbas kushtetutës, edhe sa janë fakt edhe të rregulluar këto ligje? Po, ngacmimi seksual përmendet edhe në kushtetutë, përmendet edhe pastaj tek ligji kundër diskriminimit ose për mbrojtje nga diskriminimi, përmendet në ligjin për barazi gjinore, megjithatë nuk është e futur si vepër penale në kodin penal. Dhe kjo është ajo pika ku ne si ÇKSG, por edhe si shoqëri civile jemi duke u mundu ta rregullojmë, do të thotë që ta fusim si vepër të dënueshme penale në kodin penal. Ndoshta edhe për arsye se gjykatësit kryesisht marrin ose trajtojnë një rast nga kodi penal dhe nuk i shohin shumë ligjet e tjera. Për këtë arsye është e rëndësishme që të futet si vepër penale edhe të fillohet do të thotë edhe me sankcionimin, por edhe me dënimin e ndonjë kryesi të kësaj vepre. Përmendet zonja de la vie, ajo e përkrahun nismën tonë, gjithashtu është pro që të kemi një ligj kundër ngacmimit seksual. Ne si qendër nuk e shohim patjetër nevojën për qenë si ligj, megjithatë e shohim të nevojshme që kjo duhet të rregullohet dhe të rregullohet sa më shpejt. Gjithashtu kjo tema e ngacmimit seksual ka rastisur edhe me fushatën Me Too, do të thotë me këtë fushatë që ka filluar me në Hollywood dhe ku tash gjithë ata që kanë qenë të ngacmuar po dalin edhe publikisht po tregojnë që si ndihen. Ne si qendër do të dalim që ta kishim një Me Too edhe në Kosovë, jo që është e dëshirueshme si ngjarje, si ndodhi, megjithatë është rëndësishme të flitet, po është e nevojshme që të flitet, është e nevojshme që mos jetë më tabu, sepse vazhdon të jetë tabu edhe në familje, edhe në shkollë. Që është e nevojshme që sa më shumë Me Too të fillojnë në Kosovë, mos presim pa tjetër të vijë diçka nga jashtë. Na duhet kundërshta për ta thyë këtë tabu të aqujma shto. Lavdje, na folë pak për agentën e djeshme, organizimin e këti e kësaj konferenci të aqujme dhe si rrodhe dheri në fund. Po, pa tjetër që duhet kohë sëse ndryshime shëshore nuk do dhe në atë shpejt. Konferenca u organizu në kuadrët një projekti cilë është në përfundim me SIPR dhe që financohet nga USAID dhe menagjohet nga ATRC. Do të të arsua pse zgjedhën temën e ngacmimit seksual është sepse kemi pasur disa fokus grupe më herët në për komunat kryesore të Kosovës. Gjithashtu kemi dalë me këtë hulumtimin politika gjinore në shoqërinë civile sektorin privat. Ky hulumtim ka përfshirë gjitha politikat gjinore cilat të duhet të kishen të dy sektorët dhe u pa që çështja e ngacmimit seksual është një nga ato probleme të cilat nuk janë të rregulluara. Do thotë mbi 40% të anketuarve, kemi pas 120 të anketuar, kanë treguar që në ndërmarrjet e tyre ose në organizatat e shoqërisë civile nuk kanë politika të cilat e trajtojnë çështjen e ngacmimit seksual. Edhe mbi 70% të anketuarve kanë thënë që
nuk është një person i caktuar, jo domosdoshmërisht një person që merret vetëm me çështjen e ngacmimit seksual, por nuk ekziston një person ku në rast se je viktimë e ngacmimit seksual mund të drejtohesh edhe të ankohesh. Për këtë arsye do të thotë kemi marrë edhe këtë çështje që ta trajtojmë. Për shkak se edhe vret ajo mungesa ligjore, mungesa rregullimit dhe do të thotë jemi të interesuar si qendër kosovare për studime gjinore që ta shtyjmë tutje këtë çështje derisa të rregullohet. Agenda ishte... Po, agenda, kishim, si që përmendëm disa herë, kishim zonjën Delauit, cila tha një fjallë rasti, kishim natyresht edhe drejtore në ekzekutive të qendrës, Lilita Demolli, cila përmendi të të sfidat me cilat balafaqohen gratë në vendin e punës, përmendi edhe se si ndikon nga sfimin seksual edhe në psikologjin e njerëzve, kishim zotri Habit Hajredinin, si që përmenda, drejtorin e qendrës për qeverisje të mirë, i cili na i dha ato fjalët e mira dhe atë dritën e gjelbër që e përmendët, dhe shpresojmë që të vazhdoj edhe në vitin tjetër, mos jetë fjalë fund vitit. Edhe kishim edhe ligjëruesën nga Universiteti i Prishtinës, zonjën Jehona Alushako. Thot, të gjithë e përmendën ose falen për çështjen e ngacmimit seksual nga sektorët e tyre. U prit mirë, kishim edhe pyetje të tjera, të cilat fatkesisht për shkak se konferenca e ka një kohë caktuar, nuk kishim mundësi të merrnim edhe shumë më shumë pyetje. Megjithatë, pam që kishim interesim dhe vazhdoi pastaj edhe pas konferencës vazhdoi diskutimi mes audiencës atë panelistëve. Cilat ishin shqetësimet kyçe që i vrejtët, si gjatë pyetjeve të pranëshmëve dhe kështu gjatë debatit? Po, ajo do të thotë se si të arrijet një efekt, si të fillojmë të kemi ndëshkime për ngacmuesit seksual, si ta vedisojmë popullsinë, si ti vedisojmë njerëzit, si ti vedisojmë gjithashtu ti ja mundsojmë ta marrin atë guximin për të raportuar rastin e ngacmimit seksual, sepse nuk është gjithmonë lehtë të raportosh duke i ditë gjitha ato masat në një farë mënyrë ndëshkuese, në thonjza nëse mund të them që nga humbja e vendit punës, pastaj humbja e mundësisë për të avancuar në karrierë, do të thotë këto ishin ato çështjet kryesore dhe gjithashtu u fal edhe se si të rregullohet, do thotë atë rregullohet me një ligj apo të përfshihet vetëm në kodin penal ose me një politikë të caktuar. Megjithatë kjo pastaj i takon edhe qeverisë, ne do të vazhdojmë të avokojmë tek ta që ta rregullojmë sa më shpejt të çështje edhe të fillojmë do të thotë ndoshta edhe me rastet e para të ndëshkimit. Po natyrisht që vjen me ngritjen e vetdisë dhe edhe me zhvillimin ekonomik, do thotë edhe me mundësinë që të ngacmuarit ose të ngacmuarat të raportojnë pa frikë që do të mbeten pa punë dhe do të shkojnë në shtëpi. U përmend të mua sa ndëshkuese ndaj viktimës, po sa mundën mund të shku ata që realisht e krijojnë një gjendje të tillë. Në rast se rregullohet kjo çështje ashtu siç ne po e kërkojmë, do të thotë me kodin penal, atëherë varësisht nga ato ndëshkime të cilat ose sanksionimet që i vendosin grupi punues se cili është duke u marrë me kodin penal. Megjithatë është e rëndësishme që të ndëshkohet, edhe në qoftë nëse nuk është shumë ndëshkimi i madh, është më rëndësi që të fillohet me ndëshkimin. Përderisa nuk e kemi asnjë rast në gjykatë, përderisa nuk e kemi askë të ndëshkuar për ngacmim seksual, atëherë është një farë mungese e guximit edhe për ata persona cilët janë tash duke kalu, do të thotë nëpër ngacmim seksual, është një lloj pasigurie edhe nuk ka një motiv për persona cilët ndoshta edhe duan të shkojnë të deklarojnë. Me gjithatë edhe kur deklarohet, nuk është që ndoshta ndërmjere diçka, në këtë rast po flasë për ngacmimin seksual jashtë vendit të punës, sepse kemi pas raste që kanë shku, kanë raportu raste në polici dhe tash ndoshta kanë kalu 2-3 vite dhe nuk kanë marrë asnjëherë një telefonat nga policia, cila do duhet ta ndesh të rastin deri në fund. Kam bëjtë në hajë. Mirë, Lavdia, jemi drejt minutave të fundit të intervjisës. Ndo një mesaj për fund? Vetëm duha t'ju falendroj që e keni shprej interesimin t'uaj për diskutu për të temë. Naturisht, ne duham që t'i inkurajojmë gjitha ata ose persona cilët janë të ngacmuar seksuale, që ta raportojnë rastin, qoftë nëse ngacmuar në vendin e punës duke i ndjek hierarkin, po qoftë edhe nëse ngacmuar në vendet publike. Duhet fillojmë të flasim sa më shumë për të temë edhe mos ta kemi më tabu. Lavdi, unë të falenderoj shumë për prezencën. Faleminderit juve. Edhe juroj shumë suksese edhe në projektet e radhës që i kene. Faleminderit shumë.